Ja, pra miqe, mi sërish në studio, tani pavarësisht se sot mund të jetë fest, jemi pa tjetër në një ditë shumë të veçantë për besimtarët musliman, por të mos harojmë dhe një ditë tjetër po aq të rëndësishme e cila është dita e djeshme. Sa i përket një majit, shumë njerëz festojnë, mirë po arsyeja sepse festojnë është se pikërisht kanë disa njerëz kanë ngritur zërin kundër padrejësive të cilat u janë bërë punëtorëve duke e bërë atë, duke ngritur zërin nëpërmjet një proteste e cila është zhvilluar shumë vite më parë dhe fal asaj ne jemi sot këtu ku jemi. Ndoshta me mangësi, mirë po jo edhe në atë gjendje e cila ka qenë më përpara. Dhe për këtë arsye ne kemi këtu në studio Enver Ajdini, i cili do të na flasë pikërisht për këtë temë. Përshëndetje, mirë se erdhët në studion tonë. Fillimisht më lejoni që t'ua uroj edhe ditën e Bajramit sot dhe po ashtu edhe ditën e majit. Ju faleminderit shumë. Tani më qenë se një maj pak njihet për atë që është. A mund na tregoni pak për zanafillën e historisë së një majit? Kur është bërë, nga kush është ngritur dhe si ka ardhur deri te ky revolucion? Po festimi i një majit ose shpallja e një majit si ditë ndërkombëtare e punës, se ka zanafillën në shumë herët, qysh nga shekulli dikun 18 viteve. Zanafilla mendoj është grevat e një lëvizje të Unionit Punëtorëve në shtetë të bashkuat Amerikës, sidomos grevistët në numër më të madhë kanë qenë në shtetin e Chicagos. Mirë po, kësaj greve i parapriva dhe një grev tjetër që ndodhi disa vite më herët në kontinentin e Australisë, ku për herë të parë nga punëtorët u kërkua shkrutimi rrarit të punës në 8 orë punë. Dhe si parull kryesore e kësaj greve ishte 8 orë punë, 8 orë dëfrim dhe 8 orë gjumë. Të paraprirët pra dhe punëtorët Lëvizja Unionit Punëtorëve në Shtetë Bashkuat Amerikës, pra në vitin 1886, organizuan greva, ku pjesëmarrja e grevistëve ishte jashtëzakonisht e madhe, ku në gjithë shtetin në afër 12.000 fabrika, të 400.000 punëtorë hynë në grevë, kurse grevistët më të mëdhe ishin në qytetin e Chicagos. Kjo grevë zgjati dikun 4 ditë, pra prej 1 maj dhe në datën 4 maj. Dhe për fat të keq, mendoj nga ana e policisë atëshme, pra u përdorë dhunë e madhe ndaj grevistëve, dhe kishte edhe viktima gjatë grevës. Njashtu, mendoj në më zgjasim shumë, sa i përket të kësaj date, me në Kongresin e Internacionales së dytë, e cilë e mbahet në Paris, në shej solidarizimit me punëtorët dhe viktimat e kësaj dite, pra një maj u shpallë ditë ndërkombëtare punës në vitin 1889. Mm-hmm. Dhe tre asaj dite festohet në shumë vendet të botës. Deri dita sot. Po cilat kanë qenë të drejtat e punëtorëve para kësaj greve, para kësaj revolte? Për sa i përket të drejtave para greves, mendoj kanë qenë të mjerueshme, mendoj jashtëzakonisht të këqija, sidomos kemi të bëjmë me orari i punës, pra orari i punës në atë kohë ka qenë dikun deri në 15 orë në ditë, por përveç asaj që ka qenë orari jashtëzakonisht i gjatë, janë punuar edhe të dita e shtune, pra thuaj se edhe s'kan pas ditë pushimi. Kushtet në punë kanë qenë jashtëzakonisht vështira dhe të këqia, dhe një ashtu dhe targët ose pagat të punëtorëve kanë qenë shumë të ulët. Po, kush ka qenë ndryshta iniciatorë ose një veprim që ka ndodhur, që e ka provokuar këtë ngritje zëri, për shkak se çdo kush mund të thotë se pse nuk e kanë ngritur disa kohë më përpara, kurse kanë qenë aq të mjerueshme kushtet, pse pikërisht në këtë periudhë ato kanë vendosur që të ngrinë zërin dhe të bëjnë një ndryshim më të mirë për veten? Pësaj përket punëtorëve, mendoj se të drejtave të punës, gjithmonë vjen ajo dita ku gjithçka është e tepër dhe pa durushme. Mendoj edhe thashë edhe më herët, pra grevistët amerikanë i paraprinë ata grevistët australianë dhe fitoria e grevistëve australianë, mendoj ata në Australi u miratua ligji për shkurtimin e orarit punës, edhe normalisht këta ishin vetë të provokuar, por provokimi më i madh ishte se punëdhënësit e atëshëm, ose kapitalistët e ashtu quajtur, mendoj, nuk respektonin të drejta dhe ishin të lidhur me gjykatat e atëshme dhe policinë dhe vepronin si të donin me të ashtu quajtur në atë kohë klasën punëtore. Dhe me tha nuk kanë pasur... Ishin të shtypë, s'kanë pas për traje... Nuk janë respektuar? Absolutisht, jo.
Po sa kohë desh pasaj që në të gjithë botën respektoheshin këto të drejta, do me thonë të zbatoheshin, këto regullin 8-8-8 të zbatoheshin në të gjithë vendet e botës dhe klasa punëtore të respektoheshin ashtu si që tu është e që të respektoheshin që në fillim? Bas vetë greves, mendoj në të njëtin vit, në vitin 1886, u miratua në shtetin Illinois më duket, u miratua ligji për shkërtimin e orarit të punës, edhe pse në atë vit nuk ishte mundshme pra të respektohet ky ligj, do të thotë me një vit më vonë, pra u miratua dhe filloi vepruari ligji për shkërtimin e orarit të punës, pra një vit më vonë, pra që në thotë gjenezën e ka qysh prej Shtetë Bashkuarët Amerikës. Dhe normalisht në Kongresin Internacional, ashtu quajtur, po është e njoftur për të drejtat e punëtorëve, ku në atë internacionale kanë bërë pjesë socialistët dhe oportunistët. Dhe në Kongresin Internacional së parë kërkohet edhe nga shtetet evropiane të miratohet i njëjti ligj, pra primare ka qenë atë kohë pra shkurtimi i orarit punës, se ka qenë e paduruar të qëndrohet në një orar jashtëzakonisht të gjatë, ku u bashkan gjitën, pra dhe vendet evropiane, e miratuan të njëjtin ligj përveç në atë kohë përveç Italisë, dhe gradualisht, si që cekaj i bloku i shteteve socialiste, si pretendente me këse ne jemi luftojmë më stepërmi për drejtat e punëtorëve, pra u organizuan disa internacionale dhe e treta, dhe normalisht në këtë aspekt edhe bloku tjetër i shteteve kapitaliste, pra filloj të jepe janë rëndësi të jashtëzakonshme të drejtave të punëtorëve. Dhe mendoj se shumë më herë do duheshte që të bëhet një gjë e tillë, përse 15 orë në punë nuk e dihet sa ka qenë efektive ajo punë që ata e kanë bërë nga fundi orarit më. Po shumë është interesante, para mendoni në ditë sodit, unë vetë para mendoj në këtë, kur lexoj historinë atyre punëtorëve, se si do të ishte sot pra të jemi në një vend të punës, në me një orë, mi po, në me një orar jashtëzakonisht të gjatë, edhe plus asaj kemi të bëjmë në atë kohë pra në punëtorët e kuranës, sa që në të thotë nuk ishte probleme vetëm orari i gjatë i punës, por ishte edhe puna jashtëzakonisht e rëndë. Që nuk ka pasur këto makineri që janë të sot me... Të vjetra, ashtu... Gjithë gjithë bërë me dorë. Gjithë shka me dorë. E qka është interesante, në atë kohë pra kanë punuar edhe të mitër, dhe me janë... Nuk është respektua edhe mosha. Po në vendin tonë, kur janë pranuar këto të drejta dhe sa zbatohen ato edhe dita sot? Pasaj përket pikës orarit punës, pra me vend në vendin tonë, pra janë të garantuara, pra me ligjet e vendit. Dihet pra fondi orëve punuese, në javë është prej 36 dheri në 40 orë. Ka disa rast specifike, ku shteti e lejon punë dhënësin, që të punojnë orë shtesë punëtorët, por është e caktuar me ligjë, pra këto orë shtesë nuk guxojnë të kalojnë më shumë se 8 orë në javë, ose më shumë se 190 orë në vit, mi po është e caktuar, mendoj është e lejuar për punë dhënësit, për punë të caktuar, temi nëse punë dhënësit është rritë vëllimi i punës, ose është zhëruar biznesi, mi po qka është më rëndësishme, se punë dhënësi është i obliguar me ligjë pra që për orët shtesë dhe t'i detyran të punëtorëve të punojnë, të informojnë inspektoratin e punës. Pra, unë të temë se në vendin tonë respektohet, ja zakonisht me ndoj, me antë ligjit. Pra, të drejtat e punëtorëve respektohet me ligjë. Po, cilat janë ato të drejtat e tjera, me qënë se kjo e orari të punës është e zbatuar veshma dhe është mirë që është e zbatuar përsi për ndryshën nuk do ishte diçka efektive, po të cilat janë ato të drejtat e tjera të cilat shumica e njerëzve dhe asë nuk i din, për ndo njëherë dhe asë vetë punëtori nuk i din se cilat janë ato të drejtat të cilat i ka dhe që ndo njëherë nështaj dhe i shkilen nga ajo që aji nuk e di se ajo është e drejta e ti. Si për fillim në me ka e drejta kryesore, në e drejta themelore, është e gjdo qytetarës, e gjdo njëri, të është të drejta e punës, apo se zgjedhja e punës të cilin aje e preferon, ose të cilin aje e zgjedh. Nuk, normalisht, sigurimi material, mbrojtja në vendin e punës, por është interesante se shumica punëtorëve, nuk i njofin dhe shta aqë dhe mirë të drejta e punës, sidomos kur të flasim për, ne dim se punëtori pra mund të punoj me dy loj kontrate, për është kontrate me
kod caktuar ose kontrata me kod pacaktuar. Pra ja, do të cekin një ligj, për që për shemë të cilin nuk i mendoj ne si sindikat, pra ankesat më të mëdha ose kërkesat më të mëdha na vinë rreth kësaj pike, rreth kësaj të drejte. Themi në rast se një punëtor është në marrëdhënie të pandërprerë pune, në afat për 5 viteve, edhe nëse në këto 5 vite ka pas ndërprerje të shkurta, me automatizëm pra ti punëtori duhet t'i jepet vendimi për kohë të pacaktuar, pra vendimi për rreshtje. Nëse punëdhënësi nuk ja jep, pra punëtori është i detyruar ta bën kërkesën. Edhe me anë të kërkesës, pra punëdhënësi është i obliguar ta respekton këtë drejtë. Drejta tjera, për shembull, është themi drejta e shfrytëzimit të ditëve të paguara të punës, apo themi ditëve të lira. Çdo punëtor, për shembull, shumica punëtorë nuk e din se në vit i takojnë 2 ditë të lira. Ja, pra unë i di që më takojnë, po pothuajse asnjëherë nuk i shfrytëzoj. Ditët ose ditë tjera për shembull pushimit mjekësor kështu me radhë ose themi për gjinin femërore, pra në gjatë kohës kur është shtatzanë ose të lindjes, pra e takon e pushimi mjekësor, po shka është më rëndësishme, pra ka ndonë në vendin tonë, pra gjatë shtatzanës është largu nga puna që është rreptësisht e ndaluar me liqë. Të doja të ndalë. Nuk lejohet me liqë, pra në kohën e shtatzanës ose në kohën e lindjet të përjashtohet punëtori nga puna. Si që ndronë kjo si ligjë, do me thënë prej në qëfar muaj të shtatzanis, apo dhe atë periudhën postpartum, dhe në qëfar muaj është e lejuar një grua që të jetë e lirë prej punës dhe të mos largohet nga njëjta? Kjo çështje është rregulluar krejt me anë të komisioneve të ndryshme mjekve, pra shëndetësore, ku përcaktojnë pra temi shëndetësinë vetë punëtorës, temi më varësish nga shëndetësia, pra dhe lejohet ajo të shkuarit në pushim mjekësor. Mendoj, shtatzania për shtatzanis ka dalim. Pra, komisioni e pat, mendoj, kohën për kur duhet të shkohet në pushim mjekësor, pra në basis për shtatzanis. Me për gjithë se si është e reguluar me ligjë? E reguluar me ligjë, normalisht në basë lindjes e ditë, pra i takon pra dhe sa një vit, pra në basë lindjes, pra është i takon pushimi mjekësor. Po, sa, a ka në një rast kur në fakt punëtorët keq përdoren nga pronarët apo nga punëdhënësit për shkak se nuk i njohin mjaftueshëm të drejtat e tyre? Ka raste të shumta, sidomos ne dimë se ekzistojnë dy sektore, pastaj sektori privat dhe sektori publik. Raste më të shumta në padrejtësinë nga ana e punëdhënësve ndaj punëtorëve është më së shumti në sektorin privat. Dhe mos njohja e ligjeve, themi, ja, pra, temi punësimi i një punëtori pa kontratë pune. Temi të punësan, nuk të jep kontratë pune, këtë muaj, ndoshta të jep muaj në ashëm, që do të thotë një muaj ke punuar pa kontratë. Mirë po, ekziston inspektorat i punës, inspektorat për çdo padrejtësisë dhe çdo mobbing ose nën çmim në vendin e punës, pra ndaj tash edhe në fillim, e drejta e çdo punëtori është bazë, është mbrojtja në vendin e punës. Kushe kryon këtë mbrojtje e siguron pra ligji dhe inspektorati punës. Punëtori pra duhet i drejtohet inspektoratës si punës për gjitho pa drejtësi që i bëhet në vendin e punës. Edhe është një opcion pra që i mundëson punëtorit nëse ka ndo një frigë ose presion nga punëdhënësi pra këtë lajmërim për shkelje në vend punës pra mund të bëjë edhe në mënyrë anonime. Me qënë se edhe unë personalisht po besoj që edhe shumë njërës të tjerë nuk janë të informuar për këtë pjesë. Si me ndoni, qëfar të duheshte që të ndodhë të ketë në një qoftet e lëndë në shkollë, qoftet e në një trajnim kështu plus shkollës që në përgjësit, sidomos gjimnazistët apo ata që përfundojnë fakultetin duke qënë se do t'jenë në një klasë punëtore më vonë, të din për këto të drejta dhe të din se ku të drejtohen në rast se bëhen padrejtësi. Si mund të përmirësohet kjo gjendje që të mos ketë më mungesë të informacioneve si që është për momentin fatkeqisht? O kështu, me zhvillimin teknologjik, unë e zhdoja rritëm edhe në zënësve të mi, dhe me ko zhvillimin teknologjik, si do mësaj kompjuteristik në mundëson, i mundëson se cilit, për marjen e informatave të ndryshme. Në këtë aspekt, pra dhe gjdo punëtorës, gjdo qytetarë, për gjdo informacion që intereson, pra e ka shumë letë pra të gjenë një informacion, ose një shkelje të drejtës punës, pra dhe si është ai veprimi, ose si duhet të reagojë mbas një shkelje të tillë.
Mi po pse jo më pëlqen ideja që tash e përmendet, për shemb pse jo edhe në shkollat mesme, sidomos ato profesionale, pse mos të ketë një lëndë ku do të jenë të njoftuar nxënësit, jenë të njoftuar për të drejtat e punës, edhe pse besoj në drejtimet juridike veç janë, besoj që janë pjesë edhe të drejta dhe sepse aty janë veç ligjet, janë edhe pjesë e informimit ose mësimit të drejtave. Mi po prapë të them, në ditë sotit, pra si ekzistojnë organizata ndryshme ndërkombëtare të punës, që janë të pra informacionet ndryshme mund t'i marrim edhe nga organizatat, edhe nga komitetet për drejtat e njeriut, pra edhe nga interneti e kështu me radhë. Se ka ndryshuar respektimi i të drejtave të njeriut, apo qoftë edhe kjo deformimi i të drejtave të njeriut, varësisht atyre kërkesave të pundënësit, ose ndoshta edhe ndër vite, a ka pasur në një ndryshim të drejtave dhe të respektimit të drejtave? Është interesant, është pozitive, themi se çdo vit, pra në, sidomos në shtetet me zhvillim të lartë ekonomik, i hipertensi e madhe, pra respektimi i të drejtave të punonjësve, ku në ato shtete ekzistojnë sindikate jashtëzakonisht forta, mendoj që dim pse ekziston një sindikat. Sindikati është institucion për mua për mbrojtjen e drejtave dhe kanë rol jashtëzakonisht të madh në ato shtete. Dhe çdo ditë më mendoj rrallë mund të ndëgjojmë pra në këto shtete zhvilluara se ka shkelje ose sepse me automatizëm reagojnë në sindikatet e atyre vendeve, kurse në pjesën tonë, pra në temi në përmendje shpesh në Balkan, pra sindikalizmi dhe vedia e punonjësve për të qenë pjesë një sindikati ose për t'i besuar një sindikati është pak më e zbekt, pra besimi në populacion azhë pra është duke edhe pse në vendin tonë, pra nëse i lexojmë ligjet, pra nëse jemi lexojmë për ligjet për marrëdhënie pune, pra janë jashtëzakonisht në rregull, mi po sa ato respektohen në praktik, pra ky është ai problemi më i madh të cilëve edhe neve si sindikalista na mundon dhe normalisht edhe gjithmonë shqyqojmë të ketë ndryshime në aspekt pozitiv si të saj përket punëtorit. Po a jemi ne një shtetë i cili duhet të merret shembull për të tjerëve në këtë aspektin e të drejtave të punëtorit? Po, nuk do të kisha pas në një përgjigje precize. Shkaku i shumë gjërave që asociojnë ose ndodhin, për shkaku i shumë ankesave, themi, tash përjetojnë një muaj, mendoj një muaj pra në javën e fundit të Ramazanit ishim dëshmitar të shumë grevave të punëtorëve, ishim dëshmitar të protestave të ndryshme, prandaj greva dhe protesta janë një shembull ku punëtorët nuk janë të kënaqë, ka shkelje të drejtave të tyre. Prandaj këtë aspekt mendoj se në vendin tonë duhet punohet jashtëzakonisht shumë për t'i përmirësuar të drejtat e punëtorëve, sidomos ku kemi të bëjmë me të ardhurat personale dhe mbrojtjen e vendit punës. Mirpo, një gjë pozitive e ka dhe kjo, se do të thotë që të gjithë punëtorët e kanë ngritur zërin pasi i dinë të drejtat e tyre dhe i kërkojnë të drejtat e tyre. Kjo është ajo, tash edhe më erët, por është e garantuar pra me ligj se edhe për çdo shkelje të ligjit, pra drejta e punëtorit është ankohet dhe të drejtohet inspektoratit punës, të drejtohet edhe institucioneve ndërkombëtare, siç është organizata ndërkombëtare e punës ILO ose komiteti i Helsinkit, pra prandaj të drejtën për ta ngritur zërin e ka pra edhe në vendin tonë. Çdo i punuar. Kështu që të drejtat i kemi, institucionet e duhura i kemi, mjafton që të kemi dhe pa guxim dhe të ngrim zërin ndaj atyre gjërave që nuk na pëlqejnë. Patjetër. Besim, guxim edhe vetbesim. Ju faleminderit shumë për të gjitha këto informacione. Besoj se ka qenë një intervistë shumë informuese në disa aspekte, si për mua, besoj ashtu edhe për të gjithë miqtë që janë duke na ndjekur. Ju faleminderit shumë që ishit sot pjesë e studios tonë, për një ishte shumë kënaqësi. Faleminderit edhe juaj, edhe të shfrytëzoj në fillim arrova të gjithë besimtarëve musliman të uroj festën e Bajramit. Ju faleminderit shumë. Amin.